Përshëndetje për gjithë nderuar shikues, është edicioni informativ në News24 në lajme do të ndiqni. Hetimet për grabitjen e rinasit vijojnë, në vëzhgim janë 2 persona, një nga të cilët ish polic, ndërkaq mësohet se makina që u gjetë e djegur në Bathore ishte vetëm një mënyrë për të shpërqendruar policinë. Deputetët e parlamentit holandez votuan për të nxitur qeverinë e tyre të kërkojnë kthimin e vizave për shqiptarët, por ministri i jashtëm holandez Stef Blok deklaroi se nuk ka ndërmend të nisë ndonjë fushat për këtë çështje. Kryetari i Kuvendit kritikon institucionet e pavarura që sipas tij janë të paqarta dhe jo korrekte në raportin, ndërsa ambasadori i BE-s Luigi Soreka, i cili ka kërkuar rezultate më të prekshme prej tyre. Koço Kokdhima shpall kandidaturën për kryetar Bashkia e Tiranës, kreu i zgjidhja e bëri të ditur këtë në emisionin të paekspozuarit në News24, ku e quajti Veliajn princin e kurorës së rilindjes. Një anije hapësinore izraelite ka dështuar të zbarkojë në sipërfaqen e hënës. Anija nuk ka mundur të bëjë ulje të butë duke u shkatruar. Kryeministri izraelit Netanyahu deklaroi se pavarësisht dështimit nuk do të dorëzohet. Një tani për mëgjërësisht. Hetimet për grabitjen e rinasit vijojnë, në vëzhgim janë 2 persona, një nga të cilët ish polic, ndërkaq mësohet se makina që u gjetë e djegur në Bathore ishte vetëm një mënyrë për të shpërqendruar policinë. Një ish-punonjës policie dyshohet se është përfshirë në grabitjen e 10 milion eurove në aeroportin e rinasit. Përveç 5 autorëve të tjerë, njëri prej të cilëve mbeti i vrarë. Policia ka orientuar dyshime drejt 2 personave për të cilat po kryen verifikime. Njëri është ish-punonjës i policisë të Tiranës me iniciale MH, por nuk është bërë ende shpallja e tyre në kërkim policor. Mësohet se në avion janë marrë 15 thas me para nga 3 banka. Ndërkaq mjeti i djegur në Bathore është përdorur si karem nga grabitësit për të shpërqendruar policinë, pasi kishte karakteristika dhe tip si makina me të cilin autorët u larguan nga vendi i ngjarjes. Ky mjet ka qëndruar prej 5 ditësh i parkuar në zonë dhe pas grabitjes është djegur nga një person i veshur me të zeza dhe i pamaskuar, që është larguar nga vendngjarja me një biçikletë të bardhë. Makina që dyshohet su përdor nga autorët për t'u larguar bashkë me parat, u gjet në një prej tuneleve të Tapizës dhe brenda saj kishte armë dhe municion. Grupi i grabitësve ka ndërruar automjetet kur po bënte transportin e parave, ndërsa zjarr ndaj policisë ka hapur vetëm Admir Murataj, i cili qëndronte në prapavi për të mbuluar antarët e tjerë të grupit. Në furgonin me mbishkrimin hetimit tatimor, policia ka gjetur shumë shenja gishtash dhe gjumë biologjike të vlefshme për hetimin. Në pistën e aeroportit hyn 5 persona. News24 siguron një tjetër video ku duket momenti kur grabitësit, pasi kanë marrë shumën e parave, dalin nga porta verilindore e pistës me furgon. Video dëshmon përpikmërinë dhe shpejtësinë me të cilën vepruan grabitësit e veshur si komando dhe të armatosur. News24 siguron një tjetër video të grabitjes spektakolare në aeroportin e Rinasit nga një grup kriminal i drejtuar nga i shumë kërkuari Admir Murataj, i cili mbeti i vrarë. Në pamje shfaqen 5 grabitës, në momentin kur arrin të largohen nga dalja verilindore e aeroportit. Pasi në 20 sekonda, presin me darë derën e hekurit. Siç dallohet në pamje, 4 realizojnë aktin, ndërsa shoferi nuk zbret. Admir Murataj, siç dallohet qartë, është i veshur ndryshe nga grabitësit e tjerë, dhe kjo dëshmon sipas hetuesve se ai është lideri. Video dëshmon përpikmërinë dhe shpejtësinë me të cilën vepruan grabitësit e veshur si komando dhe të armatosur gjermëdhëmb. Disa qindra metra larg kësaj dere, Admir Murataj mbeti i vrarë me plumë në kokë, pas shkëmbimit të zjarrit me një patrullë të ndërhyrjes së shpejtë. Pamjet janë në duart e prokurorëve të krimeve të rënda dhe po analizohen me qëllim zbardhjen e dinamikës së krimit dhe identifikimin e autorëve të tjerë të grabitjes së 10 milion eurove. Të mërkurën News24 përmes fotove dëshmoi momentin kur banda kriminale hyri në aeroport nga porta e zjarfikësve, pasi shkatroi me darë derën në vetëm 1 minutë. 2 ditë pas grabitjes spektakolare në pistën e avionëve në Rinas, dera nga ku dolën grabitësit fare të pashqetësuar është e mbyllur vetëm me një zinxhir dhe nuk ka kamera që të kenë fushpamje drejt për drejt me të.
News24 bëri një testim për të parë mënyrën se si do të reagonte kompania përgjegjëse për sigurinë nëse pranë saj afrohen persona të paautorizuar. 2 ditë pas grabitjes spektakolare në aeroportin e Rinasit, News24 ka bërë një testim në një prej portave të rrethimit të jashtëm, shumë pranë pistës për të parë kohën e reagimit të kompanisë CTS, përgjegjëse për sigurinë. Pavarësisht se pas grabitjes në vend ka një zhurmë mediatike dhe politike lidhur me sigurinë, na rezultoi se në Rinas situata vijon të jetë e njëjtë. Portat në rrethimin e aeroportit, të cilat u shfrytzuan nga grabitësit, vijojnë të jenë të siguruara vetëm me një zinxhir, i cili mund të këputet mjaft lehtë me një palë gërshër metalike. Në këto porta nuk ka të instaluara kamera që të kenë fushpamje të drejtë për drejtë mbi derën, ashtu siç duhet të ishte. Jemi në derën ku 2 ditë më përpara kanë dalë grabitësit që morën miliona euro nga pista. Siç e shohim, siguria është po e njëjtë. Ora tani shënon 11:53. Unë pa u maskuar dhe madje me kamera tentoj ta hap këtë derë. Mund edhe ta kpus të zinxhir. Ose këto tela që kanë izoluar dhe kanë rritur sigurinë e kësaj dere. Të presim se sa do të zjas reagimi i institucioneve të sigurisë. Grupi xhirimit në News24 shkoi pranë portës në orën 11:53 dhe qëndroi aty, derisa pranë saj mbërriti një automjeti i kompanisë CTS me një punonjës sigurie. Grabitësve ju deshën vetëm 19 sekonda në pistë, ndërsa ITCS erdhi tek dera ku unë tentova ta hap në orën 11:57. Kompanisë së sigurisë ju deshën të reagonte për 4 minuta, aq sa ju desh edhe 5 grabitësve pas ditën e së martës për të marrë nga barku i avionit thasët me para dhe për t'u larguar në drejtim të paditur. Admir Murataj është përcjell sot në mesditë në banesën e fundit nga familjarët e tij në fshatin Çerem të Tropojës. Në varrimin e tij ka munguar i vllai, i cili ndodhet në burgun 313 në Tiranë, për grabitjen e një banke në vitin 2017. Pavarësisht kërkesës për leje, Aleksandr Murataj nuk është lejuar nga autoritetet e burgut të marrë pjesë në ceremoninë mortore të Admirit, i cili mbeti i vrarë gjatë përplasjes me armë me policin pas grabitjes në Rinas. Kjo gjë ka ngjallur zemërimi jo vetëm tek ai, por edhe tek shokët e tij në burg, të cilët janë rebeluar duke shkaktuar një situatë të pazakontë. Ndërkohë, prokuroria ka sekuestruar pasuritë e familjes së Admir Muratajt, ku përfshihen apartamente, troje, pemtore, vila dhe makina pafund. Sipas prokurorisë, gjatë hetimit penal janë kryer verifikime për subjektet Admir Murataj, vllajt e tij Aleksandr Murataj dhe për 14 familjarë të tyre. Prokuroria ka kërkuar konfiskimin e 300.000 eurove dhe 9 automjete të ndryshme si prova materiale. Vëllezërit Murataj dhe familjarët e tyre janë subjektet e hetimit pasuror, pasi pasuritë nuk justifikohen nga burimet të ligjshme. Ministri i Mbrojtjes dhe ai i Brendshëm deklaruan se patrullimi i ushtrisë në aeroport bëhet në shërbim të sigurisë dhe nuk do të thotë se jemi në gjendje të jashtëzakonshme. Presidenti Meta nga ana tjetër kërkon informacione nga shefi i shtabit të mbërgjithshëm. Një ditë pasi dhe urdhrin që policia ushtarake dhe forcat e batalionit special të marrin në mbrojtje perimetrin e jashtëm të sigurisë aeroportin ndërkombëtar Nën Tereza, Ministrja e Mbrojtjes Olta Xhaçka ishte në Rinas nga ku mohoi zërat për një dislokim të trupave ushtarake aty, pasi vendi si kundër shpreh nuk është në luftë. Numri 1 i mbrojtjes tha se urdhri është bazuar në marrëveshje dhe ligje si vend antar i NATO-s. E para nuk është debat kushtetues, nuk ka dislokim trupash, nuk kemi luftë, nuk kemi situatë të sigurisë, të cënimit sigurisë kombëtare, ku do duhet kishim marrë një miratim të parlamentit, jo të presidentit. Nuk bëhet fjalë për siguri brenda, nuk është detyra jonë. Ne do të patrullojmë perimetrin e sigurisë të aeroportit. Pothuajse gjysma e kësaj infrastrukture është ushtarake, kemi prezencë ushtarake këtu edhe përmes përfaqësimit të aleatëve, jemi të detyruar të garantojmë perimetrin. Dhe deri në rivendosjen e masave të sigurisë dhe mos cënimit të aeroportit, ne do të jemi këtu edhe sepse kemi një detyrim ligjor, ligji i 99-s, Lulzim Bashës nuk i mësojmë dot se si të lexoj kushtetutën.
Nga foltorja e kuvendit, Ministri i Brendshëm mbrojti lëvizjen e ushtrisë që sipas tij ndërhyn në momentet që cënohet siguria e një institucioni me rëndësi të veçantë. Po ju them qartësisht, forcat e armatosura të Shqipërisë e kanë në mision kushtetues sigurinë kombëtare të Shqipërisë. Dhe nëse ne konstatojmë që kjo siguri është cënuar, apo edhe thjesht kërcënuar e pa u prekur, por thjesht ka një kërcënim, forcat armatosura kanë detyrë kushtetuese të japin kontributin e tyre për të situatë. Sigurisht, ato nuk kanë hyrë atje si forca armatosura, ato kanë hyrë në detyrë si mbështetje ndaj strukturave të policisë së shtetit. Ne duhet jemi shumë të qetë dhe shumë krenar që instrumentat tona të sigurisë funksionuan. Megjithëse ra një instrument, që ishte siguria fizike e aeroportit, funksionuan instrumentet të tjera. Ministra e Infrastrukturës dhe Energjisë, Belinda Balloku, tha se kërkesat e qeverisë adresuar kompanisë kineze për shtimin e masave në aeroport kanë rënë në vesh të shurdërt dhe ndërhyrja ka qenë e pamundur përpos disa gjobave modeste, fuqi që kufizohen nga kontrata e lidhur me aeroportin. Flamut kinez që valvitën në hyrjen e Shqipërisë, se i tillë është një aeroport ndërkombëtar, hyrja e çdo vendi, të bëjë një moment të mendosh se mos ke zbritur në Pekin, cilat kushte keni plotësuar ju zotrinj. Edhe djali që kishte ardhur për herë të parë në Tiranë me një palë pinca, arriti të priste rrethimin e aeroportit e të gjendej në shkallët e avionit. Limitet janë kapërcyer. Ju keni shpërdoruar këtë koncesion në mënyrën më brutale, duke cënuar sigurinë tonë kombëtare dhe duke dëmtuar imazhin e Shqipërisë. Koha ka mbaruar. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka kërkuar informacione nga shefi i shtabit përgjithshëm Bardhyl Kolçaku mbi vendosjen e forcave të ushtrisë në aeroportin Nën Tereze. Zëdhënësi Teti Blushi pohon se kreu i shtetit kërkon të njihet me bazën ligjore të vendosjes së efektive të policisë ushtarake dhe batalionit special të forcave tona të armatosura në perimetrin e sigurisë në aeroportin e Rinasit. Shkojmë drejt për drejt tani në Televizion Socialiste për Integrim, ndjekim Klajda Gjoshin. Shqipëria nuk është ndodhur kurrë në një udhkryq të tillë më parë, ku të vendoset në pikpyetje perspektiva europiane e saj, si dhe një nga drejtat kryesore të qytetarëve tanë, si udhëtimi pa viza drejt Bashkimit Evropian. E drejt kjo e fituar disa vite më parë, pas sakrificës së madhe të radhëve të gjata nëpër ambasada, për të pasur mundësinë e lëvizjes së lirë të takimit me të afërmit dhe njerëzit e tyre, si dhe faktit që çdo qytetar i këtij vendi meriton të trajtohet me dinjitet në cilin do nga vendet e Bashkimit Evropian. Diskutimi i djeshëm në Parlamentin holandez për rikthimin e vizave për qytetarët shqiptar është një fakt alarmues për të gjithë ne. Precedent që mund të shkojë në linjë zinxhir dhe mund të kthehet në një temë diskutimi edhe për parlamentet e tjera europiane para vendimit për negociatat në qershor. Situata e rëndë kriminale, grupet e krimit organizuar, trafiku i drogës, kriminaliteti që ka pushtuar ekonominë shqiptare, numri i lartë i azilkërkuesve janë kthyer në një nga çështjet më kryesore të diskutimit për sa i përket Shqipërisë. E kam paralajmëruar qeverinë shqiptare që pas mbledhjes së Këshillit të qershorit të shkuar të 2018-s se fakti që vendet anëtare i kërkojnë Komisionit Evropian një raport të posaçëm mbi numrin e azilkërkuesve, do të thotë se Shqipëria rrezikon rivendosjen e mekanizmit të rikthimit të vizave. I kërkoj sot qeverisë shqiptare se cili do të jetë ky raport që ata do të dorëzojnë pranë Komisionit Evropian. Sa është numri i azilkërkuesve shqiptar për vitin që shkoi, cilat janë masat e marra për parandalimin e këtij fenomeni. A ka një analizë qeveria shqiptare të shkaqeve që detyrojnë shqiptarët të lënë vendin e tyre? A ka ministri i jashtëm dhe ministri i brendshëm një agjendë konkrete për të parandaluar vazhdimsinë e këtij precedenti që po ndodh në vendet anëtare në mënyrë që kjo më pas fatkeqësisht mund të shuaj ëndrrën e qytetarëve shqiptar për një të ardhme europiane. Agenda integruese e Shqipërisë duhet të jetë mbi çdo agjendë partijake. Nuk janë mandatet e opozitës, nuk janë protestat e opozitës
ata që pengojnë çeljen e negociatave të Shqipërisë, por është pikërisht arroganca qeverisë. Është krimi i shtuar në vend i cili tashmë ka filluar të destabilizojë edhe vendet europiane. Është ky diskutim pra që bëhet sot në parlamentet europiane për korrupsionin në nivelet më të larta, për korrupsionin që ka pushtuar sot administratën shqiptare, të gjithë qeverinë shqiptare, përfshirë këtu edhe ekonominë në vend. Kushtet e paplotësuara, keqeverisja me cilën gjithë secili nga ne përballet sot. Janë pikërisht këto pra që janë bërë pengesa më e madhe e çeljes negociatave për Shqipërinë dhe fatkeqësisht të rikthimit të diskutimit për rikthimin e vizave për qytetarët shqiptar. Rezoluta e cila është diskutuar dje pikërisht në Kuvendin e Shqipërisë mbi integrimin nuk mund të jetë dhe nuk duhet lejuar të jetë në asnjë moment thjesht një rezolutë për të bërë elozhe kundrejt Partisë Socialiste. Nuk mund të jetë një rezolutë e cila është jo realiste. Në fakt, ajo duhet të kthehej në një platformë që do të rikthente dialogun politik në vend dhe çuarjen përpara të agjendës europiane për Shqipërinë dhe për shqiptarët. E rikujtoj kryeministrin se arroganca e tij është ajo çka po pengon çdo ditë çeljen e negociatave të këtij vendi dhe të ardhmen europiane të qytetarëve shqiptar. Faleminderit. Do që të drejt për drejt Klajda Gjoshën nga Aselia e Lëvizjes Socialiste për Integrim vijoj më tej me edicionin e lajmeve. Grabitja e ndodhur në Rinas u diskutua mbrëm në emisionin të pa ekspozuarit nga yllira ekipi në News24. Të ftuarit në studio janë shprehur se kjo është një goditje e rëndë për shtetin dhe se dikush duhet të mbajë përgjegjësi për këtë situatë të përsëritur. Grabitja e miliona eurove në aeroportin e Rinasit u diskutua mbrëm në emisionin të pa ekspozuarit të yllira ekipit në News24. Të ftuarit në studio u shprehën se ngjarja e ndodhur është një goditje e rëndë për shtetin dhe se dikush duhet të mbajë përgjegjësi për këtë situatë të përsëritur. Shemsi Prençi, ekspert i sigurisë, ka theksuar se siguria në aeroportin e Rinasit është në nivelin 0. Aeroporti i Rinasit është inspektuar, kontrolluar nga një instrument evropian shumë serioz, ECAC. Është përpiluar një raport me gjetje të klasifikuar sipas shkeljeve. Shumica e gjetjeve janë të nivelit 4. Do të thotë që nuk ka asnjë nivel sigurie. Martin Biba, ish-drejtori i sigurisë në Autoritetin e Aviacionit Civil, pohoi se personat që certifikojnë instruktorët e sigurisë në ICTS janë të korruptuar dhe marrin para. Piramida e sistemit të sigurisë kombëtare të aviacionit civil është e korruptuar. Certifikimi i instruktorëve të sigurisë në komanin ICTS është procesi korruptuar, këmëgok. Marrin para. Po ta them unë, që është korruptuar këmëgok. Pjesë e panelit ishte edhe sekretari i shoqatës së bankave Spiro Brumbulli. Kjo ngjarje e ndodhur pardje është përtej imagjinatës, është në vazhdim një serial vjedhjesh, por është në dallimet të parat, ka ndodhur, nuk ka përbër lajm vjedhja e parave, por ajo që bëri lajm ishte ku u vodhën këto para. Ishte mësuar deri tani që parat vidheshin në sportelin e bankave, atje përfundimisht nuk ka shuma, nuk ka interes të rrezikohet të vidhet, u vodhën gjatë rrugës së transportimit në eskort, u vodhën në vendin e parkimit në aeroport brenda dhe tani u vodhën te barku në hangarin e avionit. Te barku i avionit. Te barku i avionit. Dhe kjo është më e rënda. Në analizën e tyre mbi ngjarjen dhe deklaratat, gazetarët e ftuar në studio ishin në një mendje kur thanë se shteti ka dështuar. Mentor Nazarko tha se grabitja në Rinas ishte një vjedhje në bashkëpunim. Kemi një shtet. Them që është bashkëpunim i gjithëve dhe zoti Nazarko, jo, të lutem. Sipas analistit Fatos Lubonja, nuk ka shtet, por njerëz që e mjelin atë si lop. Tu thuhet shpesh ka rënë shteti, i dëgjoj ra shteti. Problemi i madh tek ne është a kemi pasur ndonjëherë shtet. Po këtu është përgjegjës shteti në kuptimin që s'ka shtet, po ka njerëz që e kanë kapur shtetin dhe e kanë përdorur si lop për t'u pasuruar, që nuk mendojnë pra se si krijojnë sigurinë tonë. Andi Bushati ishte mjaft i ashpër kur tha se shteti me këtë ngjarje është treguar inekzistent. Në qoftë se ne nuk e fillojmë debatin që kemi një shtet i të cilit i kanë rënë brekët deri në gjunjë, që i vjedhin dhe në mes të aeroportit kombëtar, atëre kjo xhalo bëhet si për një vjedhje perimoresh, e kishte fajin Dyqanxhiu apo Qiraku. Ka gjithmonë një parim i cili nuk të gabon kur. Kush gënjen për manipulimin e ngjarjes, ai është i përfshirë.
Gazetarja Doriana Bezat solli në emisione dhe detaje të reja nga hetimet për grabitjen spektakolare në aeroportin e Rinasit. Nga informacionet që ka marrë nga 2 prej të dyshuarve, njëri prej tyre është një ish punonjës policie në një prej komisariateve të Tiranës. Për shkak të sekretit hetimor do t'jap vetëm inicialet, ai është me inicialet MH. Vjoj me lajme, deputetët e parlamentit holandez votuan për të nxitur qeverinë holandeze që të kërkojë kthimin e vizave për qytetarët e Shqipërisë. Por ministri i jashtëm holandez, Stef Blok, deklaroi se nuk ka ndërmend të nisë ndonjë fushat për kthimin e vizave për shqiptarë. Shumica deputetëve të parlamentit holandez votuan mbrëmjen e djeshme për të nxitur ministrat vendas që t'i bëjnë presion Brukselit për rikthimin e vizave për qytetarët e Shqipërisë. Lajmi u bë i ditur nga transmetuesi holandez NOS para ditën e sotme. Sipas deputetëve holandez, kjo është mënyra e vetme për të ndalur bandat kriminale që hynë në vend dhe masa është mbështetur nga zyrtarët e policisë së Amsterdamit dhe të drejtësisë, raportoi NOS. Por pavarësisht votimit, duket se për ministrat holandez, kthimi i vizave për shqiptarët është një detyrë pa shpresë, sepse Shqipëria i përmbush kriteret e Bashkimit Evropian për udhëtim pa viza. Ministri i jashtëm Stef Blok u tha deputetëve se ai nuk ka ndërmend të bëjë ndonjë tentativë për rivendosjen e vizave. Jam shumë e zgënjur që ministri nuk është në gjendje të pranojë se kjo po shkakton probleme në Holand. Ne duhet të aplikojmë masën urgjente, deklaroi deputetja kristian-demokrate Madeleine von Torenburg gjatë debatit të së njëjtës mbi këtë çështje. Koço Kogdhima është emri i parë që shpall kandidaturën për të garuar me Erion Veliaj në zgjedhjet vendore të Tiranës. Kreu i zgjidhja e bërë këtë mbrëmë në studion e emisionit pa ekspozuarit në News24. Ai e quajti Veliajin rilindasin tipik ose princin e kurorës së rilindjes. Kreu i partisë Zgjidhja Koço Kogdhima shpalli mbrëmë në studion e emisionit të pa ekspozuarit në News24 kandidaturën për kryetar të Bashkisë së Tiranës. Ai ka vendosur kështu të sfidojë kandidatin e Partisë Socialiste Erion Veliaj. Unë kam vendosur t'i kërkoj mbështetje Kongresit të Partisë Zgjidhja në 4 maj për pikërisht për të sfiduar Erion Velin në garën për kryesimin e Bashkisë Tiranës, për drejtimin e Bashkisë Tiranës. Erion Velia është një person shumë tipik përfaqësues i sektit të rilindjes, ka të njëjtën filozofi qeverisë njësoj si rilindja, njësoj si Edi Rama, është person i kulturës korruptive në qeverisje, është person që merret thjesht me manipulimin e opinionit publik, është person që u ka mbir njerëzve në çdo natë në televizor, njeriu kasetaxhiu më i madh i gjithë historisë politike të Shqipërisë. Kogdhima tha se kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj është rilindasi më tipik, madje e quajti atë princin e kurorës së rilindjes. Dëshiroj që ta godasim mu në zemër rilindjen duke goditur dhe ndërprer mandatin qeverisës bashkiak të Erion Velis, sepse Erion Velia është princi i kurorës i rilindjes. Ish bashkëpunëtorin e tij më të afërt, kryeministrin Rama, e quajti të korruptuar dhe autokrat. Edi Rama është armik i betuar i lirive republikane në Shqipëri, bashkë me Sali Berishën, kanë shkatruar këtu lirit e një populli të tërë. Dhe mundësit që ky popull të ndërtoj të ardhmen e vetë të lumtur në këtë vend. Në Tiranë ka nisur nga puna komisionet e niveleve të dyta për administrimin e zgjedhjeve lokale të 30 qershorit. Vendet që i takonin partive opozitare janë plotësuar me vendim të KQZ-s me antar jo politik. Në mbledhjen e parë të KZAZ 32, në kryetari i KQZ-s Denar Biba foli për rëndësinë e organizimit të zgjedhjeve. Administrata zgjedhore përgjegjëse për organizimin e zgjedhjeve lokale të 30 qershorit në Tiranë është gati.
90 komisionet zonale të administrimit të zgjedhjeve në 61 bashki kanë në përbërje përfaqësues të Partisë Socialiste dhe antar jo politik të zgjedhur kryesisht nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, pasi Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim nuk e kanë dorëzuar listën e antarëve të tyre brenda afatit ligjor. Në shkollën Kosova është konstituar Komisioni Zonal i Administrimit të Zgjedhjeve 32 për njësinë 2 në Tiranë. Nënkryetari i KQZ-s Denar Biba foli për rëndësinë e funksionimit ligjor të këtyre komisioneve. Ta bëjmë vendin me zgjedhje për te i klishes. Këto historit pësaj palët pjesëmarrëse vinë, nuk është interesi ynë nga këndvështrimi qytetar, po nga këndvështrimi formal, administrativ, ligjor, ne do të bëjmë punën që në datë 30 qershor qytetarët të gjejnë qendrat e votimit, të gjejnë gjithë logjistikën përkatëse, të shkojnë edhe të votojnë. Këto të premte janë konstituar KZ-at në Tiranë dhe Durrës, ndërkohë që një ditë më parë konstituan komisionet në 56 bashkitë e tjera. Problematike është gjendja në bashkitë Maliq, Himara dhe Dropull. Pothuajse sot përfundojnë të gjitha, kanë mbetur vetëm, besoj se 3 do të mbeten, që ndoshta i mbyllim nesër, maksimumi nga javës tjetër, Maliqi, Himara edhe Dropull, se s'ka pasur interesim, si duket në ato zona, po është ribër thirrja, edhe kanë ardhur, paktën edhe 2, mbetet edhe 1, kështu që besoj se mbyllet. Në një klim të tensionuar politike, teksa opozita ka deklaruar se kërkon një proces zgjedhor pa Edi Ramën kryeministër. Data 21 prill merr rëndësi të veçantë, pasi përkon me afatin e fundit ligjor për regjistrimin e partive politike në garën elektorale të 30 qershorit. Kryetari i Kuvendit Gramoz Ruçi ka kritikuar institucionet e pavarura që sipas tij janë të paqartë dhe jo korrekt në raportim. Në takimin e zhvilluar me institucionet e pavarura ishte i pranishëm edhe ambasadori BE-s Luigi Soreka, i cili ka kërkuar rezultate më të prekshme nga këto institucione. Në muajin dhjetor institucionet duhet të raportojnë në kuvend mbi statusin e përmbushjes këtyre rekomandimeve të rezolutave të kuvendit. Jo pak, po 13 institucioneve që ato të mësojnë me të bëjnë edukat të punës dhe të sjelljes tyre, kryerjen e detyrës të misionit për cilin janë ngritur. Prandaj që është në fillim do të thoshja se ky është një paralajmërim që ju bëj për të qenë konkret në detyrimet tuaja ndaj kuvendit të Shqipërisë dhe se kjo situatë është e patolerueshme dhe nuk do të tolerohet më. Institucionet e pavarura nuk mund të pegojnë dhe as ngatësojnë ritmet, forcën dhe rrezën e kontrollit parlamentar. Është arritur progres në disa fusha, por ama ka edhe sfida të rëndësishme që duhen trajtuar për një sër vitesh tani. Raportet vjetore të Komisionit Evropian janë shprehur që Shqipëria duhet që të fuqizojë më tej kapacitetin dhe profesionalizmin e institucioneve të pavarura, duke përfshirë këtu nevojën për të trajtuar bëshllëqe në kuadrin legislativ apo edhe në mënyrën se si funksionojnë institucionet si dhe buxhetet dhe burimet njerëzore. Parlamenti dhe qeveria po të marrin masat e duhura për punën e mëpasme apo që ndjek, prandaj që është konkrete e nevojshme të rekomandimeve nga institucionet e pavarura. BE-ja pret pikërisht që këto rezultate të jenë të vazhdueshme. Gjatë prezantimit të raportit të indeksit të besimit të dhomës amerikane, zëvendës ambasadori i Shteteve të Bashkuara në detyrë Daniel Koski thotë se reforma në drejtësi do të përmirësoj klimën e biznesit në Shqipëri. Për Koskin, ditët e marrëveshjeve të pista dhe drejtësisë së mohuar janë duke përfunduar. Si një nga kontribuesit kryesor për reformën në drejtësi, ambasada amerikane në Tiranë thotë se një drejtësi e pavarur do të hap një faqe të re jo vetëm për qytetarët shqiptar, por edhe për biznesin vendasve të huaj. Për zëvendës ambasadori në detyrë Daniel Koski, ditët e marrëveshjeve të pista dhe drejtësisë së mohuar po përfundojnë. Një sistem gjyqësor etik dhe i ndershëm do të sigurojë që prokurorët dhe gjyqtarët e korruptuar më në fund të mbahen përgjegjës. Ditët e marrëveshjeve të pista dhe drejtësisë së mohuar janë duke përfunduar. Një sistem i drejtësisë penale që është i ashpër me korrupsion dhe krimin e organizuar do të sigurojë besim tek bizneset që interesat e tyre do të mbrohen. Deklaratën zëvendës ambasadori në detyrë bëri gjatë prezantimit të raportit të indeksit të besimit të dhomës amerikane.
Për vitin 2018, indeksi i besimit të dhomës amerikane është rritur me 0,71 pikë në krahasim me vitin e mëparshëm. Për herë të parë, klima e brendshme politike është ngritur si shqetësimi më i madh i bizneseve. Klima politike është një çështje që ka rol në investimet e huaja dhe dekurajon ata që janë në Shqipëri dhe rrisin investimet e tyre kur shohin trazirat dhe paqartësitë politike. Në këtë mënyrë ata investojnë jashtë. Këtë duam të nxjerrim në vëmendje të qeverisë dhe votuesve. Për vitin 2018, shqetësimi kryesor i anëtarëve të dhomës amerikane ishte monopoli, konkurenca e pandershme, gjetja e stafit lokal të kualifikuar si dhe ecuria e ekonomisë. Botimi në italisht i romanit të shkrimtarit Besnik Mustafaj është prezantuar në pranit ambasadorit të Italisë në Shqipëri e personaliteteve të tjera të shtetit italian. Një sag e vogël, përveç se në shqip dhe italisht, është botuar edhe në frëngjisht e gjermanisht. Romani Një sag e vogël i shkrimtarit Besnik Mustafaj është botuar në italisht. Ambasadori i Italisë në Shqipëri, ambasadori i Bashkimit Evropian në Shqipëri, drejtoresha e Institutit Italian të Kulturës në Tiranë, personalitetit të shtetit italian, por edhe shumiqe dashamirës të librit, ishin të pranishëm në takimin letrar, kushtuar prezantimit të këtij romani, që përveç se në shqip dhe italisht, është botuar edhe në frëngjisht e gjermanisht. Questo è un romanzo che non è scritto per essere pubblicato. Ky është një libër që është shkruar për të mos u publikuar. Unë nuk mendoja dhe nuk shpresoja vërtet të jetoja momentin të shija këtë libër sot dhe për këtë jam veçanërisht i prekur. La letteratura è un'arte che racconta la vita. Ma la vita anche la diversità della vita. Shkrimi është një art që tregon jetën dhe shumëllojshmërinë e saj. Jeta e një shqiptari, jeta e një italiani, jeta e një francezi është e ndryshme dhe kështu ne kemi nevojë për shkrimtar për të treguar këtë pjesën e ndryshme të jetës. Por fatkeqësia e një shkrimtari shqiptar, edhe pse shumë i zoti, është se vepron me një gjuhë të vogël, në gjuhën shqiptare, dhe kur vepron në këtë gjuhë rrezikon të jetë dhe izoluar. Por Besnik Mustafaj nuk është ky rast, sepse Besniku i ka kaluar këto prej vitesh dhe tani është prezent edhe në tregun italian. Një sag e vogël ka lindur në vitet 84-85. Këtij libri dhe autorit të tij, Besnik Mustafajt, disa prej gazetave më të mëdha të Italisë dhe kritik profesionist të njohur, i kanë kushtuar artikuj të gjatë dhe vlerësues. Norm dhe Ahmet është historia e dy personazheve që rastësisht njihen në një stacion të harruar autobusi në mesnat. Vepra me regji të Armand Borës trajton përplasjet e kulturave me një fund të paparashikueshëm. Norm dhe Ahmet, njëri vendas, ish ushtarak dhe tjetri emigrant, student i arteve. Ata njihen rastësisht në një stacion të harruar autobusi, në periferi të qytetit të Sydneyt në mesnat. Më quajnë Ahmet. Tani do të më falni për më kënaqësi që unë jam. Është historia e dy personazheve, e dy kategorive shoqërore që përplasen me njëra tjetrën, e në vend që të gjejnë rrugët e komunikimit dhe mirëkuptimit, ata gjejnë rrugën e zgjidhjes tek dhuna. Historia mbahet pezull për rreth një orë dhe fundi është i paparashikueshëm. Ballafaqohen të dy këto personazhe duke shprehur dhe konceptet e tyre mbi jetën, mbi mënyrën se si drejtohen punët e shtetit, qoftë në Australi apo edhe më gjerë. Nëpërmjet këtij teksti historia shkon shumë mbrapa. Është një vepër shumë gjithëpërfshirëse, përmbledh brenda vetes së saj shumë histori, shumë karaktere, shumë personazhe, shumë drama. Norm dhe Ahmed, shkruar nga shqiptaro-australiani Alex Buzo, trajton përplasjet e kulturave, por sa aktual është mesazhi i veprës në vendin tonë. Në këtë kuptim, shoqëria shqiptare është një shoqëri që edhe vuan nga paragjykimet e të tjerëve, por edhe i prodhon vetë paragjykimet. Shumë aktuale dhe shumë në kohë kjo vepër për të hapur një diskutim, për të filluar dhe për të parë se si reagon shoqëria shqiptare ndaj fenomeneve të tilla. Në interpretimin e Lulzim Zeqjas, në rolin e pakistanezit, Gent Ferrës, që luan australiani Norm, dhe shkrimtares nga Gladiola Arizaj, Norm dhe Ahmed vijon të shfaqet tek Arturbina. Mendoj që të edicionin e lajmeve në News24 për më gjëri ftëm të klikoni në balkanweb.com, aty mund të shfletoni në gazetën shqiptare, të dëgjoni radion shqiptare, gjithashtu mund të ndiqni në live stream e në YouTube. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj, miru takofshim.